guarde. Dragome, ți niște tematică să vede de un tu că se ca eu pac de bat când të majtë së shodë. Reorganizimet në mënyrë krejtësisht naturale që shoqërojnë edhe në që dhe base për këtë fungë. Po të jetë se gjërat kishin bajtur bajt, nuk kishin pëse të bëdhe një reorganizim. Tëre tematika e kësa mbledhje e sot, kishe të bëdhe pikërish me reorganizimin e strukturët e Partisë Socialiste në gjithë bashkinë e Shkodrës. Ju e dini që partia në gjithë Shqipërinë është një proces votimesh, zgjedhjesh, dhe ne në 16 nëndor kemi procesin e votimeve me një antar një vot për të zgjedhur delegatë e kongresit do kemi në fund janarit. Pikërisht qëllimi të kësaj i shërbente edhe mbledhje e sotme me grupin e koordinatorëve dhe me stafet e tyre përkatëse, të cilët po bëjmë punën e riorganizimit të strukturave socialiste, pra të organizatave socialiste në të gjithë bashkinë e Shkodrës. Ndërkohë, Selia Rozë në Shkodrë nuk e ka një kryetar, do të jetë pjesë agjendës? Po. Atëherë, pikërisht sepse me vendim të kryesisë Partisë Socialiste është shkrirë struktura drejtuese e partisë në Shkodër, ky grup që neve kishim sot zëvendëson pikërisht mungesën e atyre strukturave drejtuese të partisë për të menaxhuar dhe koordinuar procesin e zgjedhjeve në Partinë Socialiste. Në të gjitha bashkitë e tjera të vendit, këtë proces e menaxhon kryetari i partisë së bashkisë bashkë me Asamblenë Socialiste. Në Shkodër, meqense nuk i kemi këto struktura sot, kemi këtë grup nismëtar, koordinatorësh dhe stafet që ata kanë zgjedhur, pikërisht për të koordinuar të gjithë kalendarin e zgjedhjeve në Partinë Socialiste përfshirë atë të bashkisë Shkodër. Ndërkohë, çfarë po ndodh me emrimet e drejtuesve të drejtorive rajonale? Kanë kaluar javë të tëra, nuk ka ende emra konkret, ndonë se Zoti Rama ka kërkuar që të jeti përshpejtuar këj proces dhe të mos varritet, më të ketë një dakordsi me sy si koordinatorëve dhe deputetëve. Unë e kuptoj që edhe kjo pjesë ka një rëndësi të madhe, sepse pikërisht ka të bëj me shërbimet që ofron administrata ndaj qytetarëve të Shkodrës, por dhe më gjërë, por nuk është pjesë e kësaj bisede sot, nuk është pjesë e këtij takimi sot. Ne kemi ngritur një grup qytetarë të spikatur, ndoshta edhe një çik më gjerë se sa ka, të cilët janë duke bërë propozimet e tyre për emra që ata mendojnë se mund të jenë përfaqësuesit më të mirë të qytetarëve të Shkodrës për të drejtuar institucionet, qofshin ato shtetërore, qofshin ato lokale. Në këtë konsensus pak të gjerë, sigurisht fjala e fundit i takon qeverisë, i takon ministrave, i takon kryeministrit. Në dijenin time është një proces që po zhvillohet. Por ju duhet kuptoni dhe të mirë kuptoni që nuk është një proces i lehtë, se po të ishte i tillë bëheshe me një të rënd lapsit, po përpiqemi që të bëjmë më të mirën e mundshme për të dhënë përfaqësuesit më dinjitos, qoftë për Partinë Socialiste, qoftë ndonjëherë për drejtuesit të administratës. Lidhja te vjoj debatet shkuan për funksionimet, është normale? Shoh, është krejtësisht normale që njerëz të cilët heqin nga koha e tyre e lirë, si që është qënja përfajsus i një forcë politike, se ju e dini që forcët politike e në organizime vullnetare, pra dikush me vullnet të lirë është pjesë e këtyre strukturave, dhe heq nga koha e ti e lirë për të qënë pjesë e saj, sigurisht që e bën këtë për një arsye të caktuar. Arsyeja bazë për të cilën neve të gjithë merrim me këtë punë është sepse ne besojmë që Partia Socialiste dhe qeveria e saj është ajo e cila bën më mirë shërbimin ndaj qytetarëve, por nuk përjashtohet mundësitë që individ të caktuar të kenë edhe probleme personale apo qefmbetje personale. Zoti Baksha deklaroi sot sa më shpejt zgjedhjet parakohshme dhe i kërkoi partisë suaj që të reflektojë. Do ta bëni këtë reflektim? Duke qenë se është vetëm një bashki e cila vazhdon të jetë gjatë. Atëherë po ju përgjigjem përpara juve me që jeni zonjë. Bashkia në situatën në bashkinë Shkodër duhet marrë një zgjidhje nëpërmjet presidentit të Republikës, i cili duhet të caktojë tashmë një datë për zgjedhje të pjesshme në bashkinë Shkodër. Mundësi tjetër nuk ka. Se nuk i drejtoni presidentit. E dyta, më fal një sekond që të përgjigjem. Presidenti do t'i drejtohet PQZ-ja. Për t'i kërkuar një datë. PQZ-ja ishte drejtuar me një letër, nuk i ka dhënë përgjigje. Thoshte priste 13 tetorit. Tashi 13 tetori ka kaluar dhe sigurisht që presidenti do t'i kërkohet që të caktojë një datë tjetër në Shkodër nëse do ta bëjë këtë gjë. Gjithsesi, është në tagrin e presidentit të Republikës për të gjykuar për të vendosur këtë gjë. Pa një datë nga presidenti i Republikës nuk mund të kemi zgjedhje lokale të pjesshme në Shkodër. Më pyetët? Reflektoni si shkërkoj Zoti Basha? Po, në lidhje me deklaratat e Zotit Basha,
Ato janë deklarata tashmë të përsëritura, edhe pse në vetvete përbëjnë një hap përpara në tensionimin e situatës, e cila u tensionua në mënyrë krejtësisht artificiale. Për këtë arsye, neve jemi një dorë shtrirë për të bashkëpunuar me opozitën, por ky bashkëpunim kalon nëpërmjet një komisioni që është komisioni zgjedhor. Ne nuk mund të kemi një palë zgjedhje, qofshin këto edhe të 2021-shit, në qoftë se nuk materializojmë në kodin zgjedhor ndryshimet që janë kërkuar nga të paktën nga OSB Odiri, pastaj edhe ndryshimet që kërkojmë neve vetë si forca politike. Dhe rruga në cilën kalojnë këto ndryshime është e pa diskutuar që kalon nëpërmjet komisionit kuvendor dhe do të aprovohet në kuvendin e Shqipërisë nga ata deputet që janë sot në kuvendin e Shqipërisë. Nuk ka një rrugë tjetër. E dyta, zoti Basha dhe të gjitha forcat opozitare, të cilat dolën nga sistemi, ndërmorën një akt ekstrem i cili rezultoi i dështuar. Në fillim duhet, unë e kam thënë edhe herë të tjera, në fillim duhet të reflektojnë një lloj mea culpa për atë që bën. Pastaj të heqin ultimatumet dhe lëvizjen e zotit Basha këtë radhë e shikoj pikërisht një largim dofta nga ultimatumet, por që të kalojmë në zgjedhje, çfarë do lloj zgjedhësh që janë ato, ne kemi nevojë për një kohë të ri zgjedhor. Pa bër kodin e ri zgjedhor dhe pa instaluar kulturën që humsi të japi dorën fituesit, dhe ta lejoj fituesin të bëj qeverisjen e tij në 4 vitet që vijnë, për sa kohë do ketë majorancën në parlament apo mbështetjen në elektorat. Ne nuk do të mbrim në një gjë, ne kemi bërë shumë palë zgjedhje, të gjithë i dim problematiket e zgjedhjeve tona, nuk na i ka bërë as sistemi, nuk na i ka bërë as kodi, na i ka bërë mënyra se si ne e zbatojmë dhe se si ne sillemi, sidomos në raport me të nesërmen e ditës së zgjedhjeve. Si presidenti këto parti kur ishin vetë këto parti që prishin kodin se do prishin të punën dhe futen në rëndon kaos në ndoshta vendin, nuk ke shpresë që po këta negociatorë do të bëjnë një produkt mirë në final? O, atëre, nuk ka në asnjë vend të botës një kod zgjedhor që është më i mirë se sa tjetri. Të gjitha kodet zgjedhore kanë avantazhe dhe dizavantazhe të tyre. Në varësi të asaj çka një vend mendon që duhet të mbri në raport me elektoratin që ka, përshtat një nga kodet zgjedhore që njihen sot. Ne kemi menduar që në 2008 për jetë të problematikave që janë shfaqur në atë periudhë me sistemin që kishim dhe me kodin që kishim, kemi bërë disa ndryshime. Sigurisht, unë jam i mendimit, personalisht jam i mendimit që nuk është as kodi dhe as sistemi ai që i bën një palë zgjedhje më të mirë apo më të këqija. Është mënyra se si ne i zbatojmë dhe mbi të gjitha është mënyra se si ne sillemi ditën e nesërme. A vëmë Shqipërinë apo vëmë partinë mbi të gjitha? Nëse presidenti nuk dekreton një datë për zgjedhje vjetshme në bashkinë shkolle, do ta lejoni Butan Ademin që ndroi për 4 vite? Kjo nuk është se varet në dorën tonë. Ne duhet kemi zgjedhje në Shkodër, zgjedhje lokale të cilat duhet të shpallë presidenti i Republikës. Kjo është ajo çka kemi sot. Nuk kemi një mundësi tjetër. Pra, ju e dini që ne për presidentin e Republikës, për qëndrimin që ai mbajti ndaj zgjedhjeve të 30 qershorit, për dekretimin dhe zhdekretimin e datës së zgjedhjeve, ne si forcë politike dhe si majorancë kemi kërkuar shkarkimin e tij nga ajo detyrë. Kemi ngritur një komision, kemi kërkuar mendimin e Komisionit të Venecias. Komisioni është sot në punë, duhet të dalim me një raport, të gjykojmë nëse raporti i komisionit do të jetë për shkarkimin apo jo, varësisht si o ta gjykojnë ata, që presidenti ka bërë shkelje, kjo nuk diskutohet, që presidenti nuk e ka pasur kompetencë zhdekretimin e datës së zgjedhjeve, dhe kjo është e vërtetuar tashmë nga Komisioni i Venecias, nëse kjo quhet apo jo shkelje e rëndë e kushtetutës, duhet ta vendosë komisioni në raportin që do t'i paraqisë seancës, e cila do votohet pastaj, por në fund fare, fjalën e fundit do ta thotë gjykata kushtetuese, dhe mua më vjen mirë që jemi duke ecur në rrugën e konstituimit të shpejtë të gjykatës kushtetuese, për t'i dhënë përgjigje një sër problematikash të cilat kanë ngelur pezull dhe presin vendimet e saj.